Mirëmbrëma më miq dhe ju dashamirës të emisionit Adria Sport. Emisioni sotëm është pjesë e ciklit të emisioneve kushtuar figurave dhe emrave të shquar të sportit shqiptar. Dhe pikërisht mbrëmja e sotme i kushtohet njërit prej tyre, i cili pjesën më të madhe të jetës së tij ja kushtoi sportit të ciklizmit. Ka kontribuar shumë për ciklizmin dursak dhe atë kavajas si dhe për ekipin ton kontar. Fjala është për mjeshtrin e merituar të sportit dhe nderin e sportit shqiptar, zotin Lutfi Zino. Mirëmbrëma, zoti Lutfi, dhe mirëserdhet në studio. Mirëmbrëma, ju faleminderit për ftesën. Në fakt, kjo ftesë për zotin Lutfi vjen dhe me ditën përkon fix me 65 vjetorin e lindjes së tij. Pra, është një datë jubile për Lutfi Zinon. Lutfi Zino, prej vitit 2005, është i shpërngulur në Shtetet e Bashkuara, ku jeton me familjen e tij dhe ka ardhur për pak ditë, pikërisht për të festuar 65 vjetorin e lindjes në qytetin e Durrësit. Dhe ne përfituam nga ky rast për ta pasur sonte në studio. Zoti Lutfi, në fakt, nuk është vetëm në këtë studio, por është dhe me dy miq dhe bashkëpunëtor të vjetër të tij. Me mua sonte në studio është dhe Fatmir Efica, gazetar dhe komentator i njohur sportiv, aktualisht drejtor i klubit Shumë Sportësh Besa. Mirëmbrëma Fatmir dhe mirëserdhet në studio. Është kënaqësi që jam këtu, ju përshëndes. Faleminderit Fatmir, kënaqësia është dhe jona. Njëkohësisht Fatmir Efica, gazetar i mirë njohur dhe statistikian i mirë njohur, është prej vitit 2008 dhe antar i Institutit të Statistikave pranë UEFA-s dhe FIFA-s. Të gjithë besoj që lexojnë shtypin e përditshëm sportiv, e njohin prej vitesh dhe është tashmë i ngulitur në mendjet e tyre emri i Fatmir Eficës. Gjithashtu, në studio me mua është dhe Rapush Popoj, trajneri aktual i ciklizmit kavajas dhe njëkohësisht ish nxënës i Lutfi Zinos. Mirëmbrëma Rapush dhe mirëserdhet në studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. Fatmir, po e filloj bisedën me ju. Kur ju bëra ftesën për në Adria Sport, sapo ju thash që fjala është për Lutfi Zinon, e pranuat me kënaqësi këtë ftesë. Jo vetëm që Lutfi Zino është një emër spikatos i sportit shqiptar të dy rrotakut, siç e quajmë biçikletën, por njerëzit e sportit kanë një të veçantë. Mbresat dhe jeta e tyre sportive nuk është si e njerëzve të zakonshëm. Ajo del për te i këtyre konturëve, sepse mbresat dhe emocionet sportive janë të tila që shkojnë drejt për drejt në zemrën e atyre që i duan sportin. Bicikleta në fakt është një sport akoma më i veçantë, sepse sot ndoshta ne jemi në shekullin e teknologjisë dhe autostradat, rrugët moderne, janë goxhat të mëdhaja, por Lutfi Zino, unë e them hapur, ka bërë sport atëherë, ku rrugët dhe rrugicët e qyteteve tona, Durrës, Kavajës dhe të gjithë Shqipërisë, ishin të vogla, më falni për shprehjen, gati si rrugë ku kalon të gomari. Lutfi Zino ka meritën, se pikërisht në këto shtigje, ka depërtuar pasioni i ti i jashtëzakonshëm. Dhe unë ndjehem mirë, kur e pash në Kavaj, pa e mësuar në të vërtet misionin e vizitës nga Amerika në Durrës dhe në Kavaj, por kur mësova se ishte për vjetori 65, u impenjova në detyrën time si drejtori klubit Shumë Sportësh, që edhe ky rast për ne, rast vërtet krejt i veçantë, të mos kalon të ashtu pa undjerë. Madje, i propozova me njëherë institucionit ndërhyrjen e veçantë për këtë rast, sepse ditët në fakt për shkak edhe të impenjimeve që ka në shtetin ku jeton në SBA, ishin të kufizuara, ndaj dhe lëvizja në këtë drejtim për të bërë dhe dhënë për Lutfi Zinon atë merit dhe kontribut të ndjeshëm në sensibilizimin e tendencës pozitive që ushqen sportin në radhët e sportdashtë dhe kudo në për Shqipëri, por jo vetëm, i propozova bashkisë qytetit Kavaj, duke hapur sigurisht edhe rregulloret përkatëse, liçmërin, që Lutfi Zino, që i kishte fituar shumë nga çmimet që i ndërrojnë të tjerë, por nuk i kanë kaq lehtë për t'i fituar, Lutfi Zinos edhe bashkia Kavaj të bëhej një shembull i veçantë në respektimin e vlerave të këtij njeriu. Dhe mendoj se ja arritëm qëllimit pasi të premte në mesditë, bashkia e qytetit Kavajës dha një certifikat nderi
për vlerat dhe promocionin e shkëlqyer që Lutfi Zino ka dhënë për afirmimin dhe përfaqësimin dinjitos të ciklistëve kavajës në të gjitha veprimtaritë ciklistike. Me këtë moto, jo vetëm kjo certifikat, por edhe propozimi që ne si bashki i bëm Ministrisë Arsimit dhe Sportit, e cila ka vetëm ajo të drejtën të delegoj në zyrën e Presidentit të Republikës, një çmim të madh kombëtar që unë mendoj në mos është i vonuar, është shumë i merituar për Lutfi Zinon. Dhe është vërtet një veprim për të përgëzuar ky i klubit shumë sport është Besa dhe Bashkisë Kavaj që vlerësojnë sa munden figura të tilla siç është rasti i Lutfi Zinos. Është vërtet për të falendëruar. Dhe unë nga kjo studio ju falenderoj sinqerisht për këtë veprim të bërë nga ana juaj, Fatmir. Thash që pjesa e detyrimit ton, meqense aktualisht unë punoj në postin e drejtorit të klubit shumë sport të Shbesa, na imponon një përqasje të tillë, respekti, por edhe krenarie, sepse ne mbushemi vërtet me krenari, kur shikojmë që vlerësohen pikërisht ato breza sportistësh, por jo vetëm, që në fund të fundit, sot dhe për nesër, na krijojnë mesazhet e duhura që kjo rini e këtij qyteti e Durrësit apo e Kavajës, e Shqipërisë në aspektin kombëtar, të mësojë nga vlerat e këtyre njerëzve, por jo vetëm kaq, por të shmanget, duke u marrë me sport, të shmanget nga tendencat e shumtuara të smundjeve të shekullit. Sporti është, do të thoja, ai që ka edhe sopatën për t'ia prerë kokën sëmundjeve të këqija të shekullit. Marrja me sport, përthej shëndetit të fuqishëm për çdo njeri, është më shumë se bukuri për vlerat sportive që mbart në aspektin qytetar, por që konsolidon në fund të fundit, dhe ky është misioni ynë që punojmë sot në sport, traditat e kultivuara në vite. Nëse ky brez i sotëm nuk është në gjendje t'i mësoj nëpërmjet këtyre emrave dhe këtyre figurave, këto tradita dhe këto vlera, unë mendoj se misioni i sportit në thojza ka një lloj errësimi. Ndaj më vjen mirë që jemi në këtë studio sonte dhe e çmoj edhe ftesën tuaj koleg për t'i dhënë vlerën e duhur emrave të shkuar të Durrësit, Kavajës dhe të gjithë Shqipërisë. Sporti ka një mesazh të vetëm. Ai bashkon dhe krijon miqësi të mëdha, krijon ura të mëdha bashkëpunimi që na i vërteton ardhja e Zotit Zino nga Amerika. Ne sot e kemi dhe Amerikën këtu, do të thoja, në këtë studio. Pa thënë, sportin e ciklizmit në pëllëm të dorës, dhe unë djehe mirë, se në të dy anët e mija janë dy figurat të mëdha të ciklizmit, Durrësak, Kavajës dhe Kumta. Zati Shqiptar, pa tjetër, dhe karriera e Lutfi Zinos si trajner është ndarë në dy periudha, në atë të Besës Kavajës, fillimisht për shumë vite, ku arriti dhe suksese të rëndësishme, do të thoja, por edhe në atë të Teutës së Durrësit, ku jo vetëm ka kontribuar në vite më parë, por edhe kontriboi në ringritjen e ciklizmit durrësak në vitin 2001. Lutfi, si vjen ky 65 vjetor për ju? Tashi, për mua është kënaqësi e veçantë që unë vi në këtë emision për t'i thënë dashamirëve sportiv që unë akoma jam i fortë, unë akoma vazhdoj të punoj. Gjithnjë e kam pas shok të pandar bicikletën, ruaj një përgatitje të mirë fizike, rregullisht shëtis dhe bëj rreth 40 apo 50 kilometra në çdo fundjavë. Ndihem shumë mobilizuar, Kavaja më priti mirë, si njeri me përvoja pune, si njeri punëtor, opinioni është shumë i këndshëm dhe janë dashamirës për emrin tim si sportist dhe njëkohësisht si punëtor që unë punoj shumë. Si e përjetuat emocionalisht këtë vlerësim që ju dha klubi shumë sportësh Besa dhe Bashkia Kavaj, Lutfi? Ndihem shumë i kënaqur që atë punë 10-vjeçare që bëra me rinin Kavajse, drejtuesat dhe veçanërisht Fatmir Efico, që ishte publicist sportiv që na ka ndjek hap mas hapi, ju rikujtua dhe më vlerësoi bashkë me qytetin e Kavajës, ku ma vlerësoj, ma mbi vlerësoj punën, ma falenderoj në mënyrë të veçantë, jam shumë entuziast, jam shumë i mobilizuar,
që do të punoj dhe në jetartën dhe do të jem shok I pandar për qytetin e Gavajës. Vazhdoj të jetoj në Amerikë, mendjen e kam te Gavaja, këtë rinia Gavajëse, që më përkrahën në mënyrë... Edhe të Durrësi besoj? Sigurisht dhe ke Durrësi, që më përkrahën në mënyrë shumë geniale. Jam shumë optimist që për një 10 vjeçar nxorra një ekip të këndshëm ku 4 deri në 5 ciklista nga Gavaja përfaqësuan ekipin kombëtar shqiptar. Dhe Eksodi vitin 90 largoi shumë sportista, nësa unë ngjela I vetmuar dhe 94 e që më shkurtoi si organik dhe u ktheva në Durrës. Po, Lutfi, se ndoshta do të kemi kohë të ndalimi edhe pak më pas në etapa tuaja, qoftë si ciklist, por edhe si trajner I këtij sporti. 30 vite sport të ndar si sportist dhe si trajner. Ku si trajner e thash edhe pak më parë, keni kontribuar për ciklizmin dursak, më saktë Kavajas në fillim dhe pastaj në ringritjen e ciklizmit dursak. Ç'u na thoni për këtë periudhë dhe si kanë qenë fillimet tuaja? Fillimisht. Për para se të japi vlerësimin për këtë pyetje, desha të bëj një shtesë që më duket vërtet interesante. Sot Lutfi Zinën ne mund ta quajmë njeriu me tre yje. Ju thatë 30 vite kontribute në sport. Kontributen sport. Në fakt të jemi një zonë turistike, bregdetare, me resurse shëmurore, dhe si ka kush do të thoja, jemi dy qytete me mbi 300 ditë diell kalendarike, dhe unë e çmoj këtë çështjen e yjeve sportive për Lutfi Zinën, si një resurs individual me vlera të shkëlqyera. Ndaj, bëra këtë ndërhyrje sepse kemi një yll që vërtet vezullon në pjesën sportive duke krijuar, do të thoja, modelin e tij mjaft të rëndësishëm, mjaft interesant që shpresoj se vërtet brezat e ciklistëve të tanishëm dhe të nesëm do ta kenë si një etalon. Patjetër është gjithçka që ka dhënë për ciklizmin Lutfi Zino, patjetër që do të kujtohet si një histori suksesi e ciklizmit Kavajas dursak dhe atij shqiptar. Atëherë për t'ju rikthyer pyetjes Lutfi, si kanë qenë fillimet tuaja? Fillimi im qysh përpara se të fillojmë në shkollën fillore, kishim një ekonomi ndihmëse ku babai na edukoi të merreshim me punë. Dhe kjo ishte një satisfakcion, një kënaqësi për mua, të cilën e kuptova vonë. Dhe në sajt një punë përgatitore që bënim në atë ekonomi ndihmëse, unë dhe vëllai im dhe motra ishim shumë të fortë fizikisht. Kemi ndjek me shumë interesim kampionatin lokal të mundjeve në Spartak, në kampin e pionerëve në Plepa dhe aty filluam të imitonim mundësat. Dhe në kohën e lirë, masi ne kishim marruar punën, bëjshim mundje me shokët moshatar dhe unë dhe vëllai ishim më të fuqishmit. Vitin 1967, që viti që unë mbarova një shkollë të ulët profesionale dhe unë mbarova në repartin ndihmëse të bonifikimit si montator, ajustator dhe në këto garat lokale që zhvilloheshin, unë u dalova. Në mundje unë shpalla kampion në peshën time. Pra ka qenë mundja sporti juaj I parë. Dhe për njerë u aneksova në klubin e lokomotiva si mundës I lirë me Recep Bagojnë dhe Aston Lamen, dy emrat shënuar të mundjes dursake. Dhe filmas asaj pata imi tu ishin viti dytë që në Durrës ishte ngajt një ekip qiklizmi dhe imitova një bëgjet me Timon Kursi dhe më duke shvetja qiklist. Ishte sport për të adhuruar. Dhe në një garë lokale me bicikleta, sura vënd parë dukshëm, ku shokët e mi, një koqi, rama, dy vlezit, dy ciklistat Kavajas, Ismet Oktisi dhe Jani Terana, dhe në notën më pozitive dhe më afruan, propozuan që të kalosha në ciklizm. Ka qenë shef klubi Mustafa Qelkupa, dhe me shumë vështirësi kalova në ekipin e ciklizmit, ku trajneri Mohamed Musa më dha bicikletën e ti. Qënorët e para spikata dhe konkurova me yjet e ciklizmi shqiptar. Ishte koha që sapo Bilal Lagalliu e la garën, takoheshim në stërvite, po nuk garova me ta, u takova me Mjeshta dhe Dinamos, Hima, Berisha, Katragjoni, Gazeli, me disa emrat të shquar të ciklizmit, kampion të asaj kohë, ku në përkatyre po konkurohesha dhe po dalohesha.
Dhe në ganët e para më stimuluan me një kup ciklisti më i ri, që unë u inkurajova shumë dhe fitova besim që do të bësha ciklisti më. Çfarë ju tërhoqi tek ky sport, Lutfi? Gjithnjë bukuria e ecurit me biçikletë. Ishin të rrallë ciklistat në Shqipëri, në qytetin e Durrësit. Bile na dukesh vetja si i veçantë. Sa tërës kishte as bicikleta? Si, nuk. Në qënë me pikatore dhe bicikleta? Sigurisht. Dhe shëtitja me bicet mu duk të një dhurat e madhe, mu duk të një besimi madhe, që shakiria ma akordoj mua dhe njeva përgjësi për të detyrë. Dhe për mua, stërvitja ishte e para. Çdo gjë do të lesha dhe stërvitja do të lesha. Fillimi që shumë i bukur, Krast, Nikoqit, Ramës, Gzim Koplikut, Koqo Mustaka, dy ciklisat Kavajs, ku bëm një grup, unë ndalohesha midis tyre. Dhe në inspektimin që bëshin një Rushdi Qerma, një veteran që ka marrë pjesë në garat e paqes, më vuri numrin 1 dhe jepni një biçet më të mirë Lutfiut. Biçetat ato ishin. Unë konkurova dhe në vitin 1968 kam i parin në Qafthan, në një teren shumë të vështirë, krahas këtyre mjeshtrave, dhe nuk do të lej pa përmend një kurajo të trajnerit Dinamos, zotë i Kjerëm Shafa, i thoshte, afro mërzak se ka për tik, kjo ishte kurajo për mu, sa po t'gjovo mobilizova dhe vërdet cisht i ka. Dhe hyra shumë dukshëm, qaftan, dhe mu dhurun një ushtarë kufiri, emocionet të dhëndri, dhe pasa 1969, që aksioni më i madhë politik, sportiv, Spartakiada dytë kombëtare, aty isha shumë impulsiv, dhe dy herë në ngjitjen e krapës, Tiran, Elbasan, Elbasan, Tiran, mu dha mundësia që të shkputesha në pjesën e dytë dhe të hysha rreth 5 minuta për para. Isha vetëm 19 vjeç. Dhe në moment një futem në stadium, lunte Tirana me Partizanin, rloja undërpre dhe një 19 vjeçar bëri një gjiro ku më dhuruan medaljen e parë. Ky ishte satisfaksioni më i madh moral, fitova besimin dhe i vura detyra vetes. Gara e Qafthanës që thatë, ka qenë dhe gara juaj e parë zyrtare? Si 18 vjeçar, më dhanë një kupë, ciklistit më të ri. Kjo që shumë impuls mua, Spartakiada e dytë pasaj që ai që më impulsoi, shokët e mi ikën ushtar, unë e shtyva një vit ushtrin dhe jam shumë entuziast, jam shumë krenar që qyteti i Durrësit u vlerësua në vendin e dytë në aksionin më të madh politik sportiv 1969. Kjo që kurajo dhe besimi. Dhe për një herë vitin tjetër ushtar me Partizanin, jam shumë entuziast që në ekipin kombëtar u vlerësova dhe shkuam në xhirin e detit Marmara. Ati e manifestova një formë shumë të mirë sportive, krahas gjithë shokëve të mi, aty ishte Akini Koçi, Dashami, ishin tre dorësak që do të përfaqësoshim ekipin kombëtar, Shqipërinë. Kjo ishte një ngjarje për neve. Çfarë mbresash më la rrethi i Turqisë, gjyre ditë marmëra, më la disa mbresa që ikëm nga një vënd i edukuar moralisht dhe politikisht, dhe shkom në një vënd liberalizuar në gjitha drejtë, gjithnjë kishim përbal idealin e shtetit të dinjitetit të shqiptarit. Për ta ndërprerë pak zotin Lutfi, në terma sportiv, jo vetëm futbolli që është mbajtur dhe mbahet si mbreti i sporteve, po edhe ciklizmi, kudo në këto manifestime ndërkombëtare që i përmendi zotin Lutfi, përcjell dhe një shans të ardhë do ta quaja, që pikërisht nga karakteri i lartë sportiv, nga përkushtimi i jashtëzakonshëm në pjesën profesionale të këtyre njerëzve që i kanë dhënë shpirtin e tyre sportit shqiptar, Shqipëria është mburur edhe me një fjalë të vetme që ka thënë dhe vazhdon të thotë bota për ne në terma sportiv. Sportistët janë ambasadorët më të mirë të paqes dhe unë mendoj se ne sonte këtu kemi edhe një ambasador të sportit Durrësa, Kavajas dhe Shqiptar, që na sjell një atmosferë të shkëlqyer me këtë rrëfim nga jeta dhe karriera brillante, e cila është mbushur me kaq shumë detaje, dhe do të thoja, brezat e tanishëm në fakt sportin e kanë marrë si një gjë të lehtë, kalimtare. Po unë do të jap, do të thoja një tjetër adresë. Përkushtojuni fort cili do sport. Harrojini gjërat e tepërta, sepse sporti asnjëherë nuk është i tepërt, por është ai që përpos impenjimeve të tjera të ditës të familjes dhe shoqërisë, natyrisht pa lënë me njanë shkollën dhe emancipimin e përgjithshëm, sporti vjen më njëherë pas këtyre.
sepse në sport edukohen shumë virtyte. Shoqëria jo sot ka nevojë vërtet për këto vlera dhe virtyte që sporti I përcjell mendoj më mirë se kushdo tjetër. Patjetër. Lutfi, në karrierën tuaj si sportist, cilat veçoni si vitet e tuaja më të mira? Nëse na kujtoni në parula, një detaj interesant apo në një ngjarje do të jetë më interes edhe për teleshikuesit. Parulla në atë sistem edukativ të rinisë shqiptare ishte mbrojtja e adheut detyrë mbi gjitha detyrat dhe marrja me sport u qëndë në mbrojtja e dinjitetit shoqërisë dhe besimit të asaj shoqërie. Dhe e nishim vetin si njerëz të shenjtë, si njerëz të besuar dhe I vumë detyrat. Dhe unë kujtoj që çdo ditë të diele neve dursakët Unë, një koqi, Rama, Kopliku, 5-6 quna kishim, do të bëshim 180 km. Në një koqi rinia, meresh me plash, ne do të stërviteshim. Dhe masi të marëshim një distancë gjatë, do të nështërëshim një pushimi aktiv. Kam nostalgji për atë stërvite, për atë kompaktësi që kemi pas, për atë unitet mendimi dhe veprimi, për ato fleta lavdrimi që na dhanë të paktën ai sistem, apo ato lamarina, ato medalje. Dhe na u duken, dhe jemi duk si njerëzit më shquar, si njerëzit më të privilegjuar, dhe çfarë them, kam shumë nostalgji, kam pas fatin që në gjithë grumbullimet ndërkombëtare, unë kam qenë ndër më të mirët. Është kënaqësi për mua, jam shumë entuziast, e kam gjithnjit pa ndarë biçikletën, kam dhe qatë them në stragjejme që unë u martova ditën e djelë dhe e quaj da detyr isha stërvitur një vit për të bërë një garë, shpejtësie malore dhe rezistence. Dhe në garën e shpejtësis, ditë lashnusen, ditën e hënë, kam hyrë pari rrëth 5 minuta në qytetin e Tiranës. Për mua ishte një knajsie madhe, arrita një sukses mas një sakrifice. Pasaj kam shumë gjare. Po sa po kam maruar gjyrën e ditë marmëra, një aksident në stërvitje, kam qenë shumë I motorizuar, shumë I pregatitur, ku kisha kurajo, se ne sportisat jemi dhe egoist, pak do t'i kaloj më nisë funit, një aksident me një makinë detyroj për 8 apo 9 muaj të shkëputem nga stërvitja. U mora me një pregatitet përgjithshme, me një aftësit kufizuar, dhe mas 9 muajve asistova që t'hypi përsëri në biçet, ku stërvitja disa qiklisat brezëve të tretë, e nisha vetën mirë dhe gara mas aksidentit ka marrë 3 medalje kampion I rezistencës kampion malor dhe kampion I shpejtësis në garën ekipa si fort. Sigurisht, si ba I fort u rigenerova në atë mrapavijen e partizanit që kam shumë knajsi ku duat përgëzën në njërë të veçant agaliun që fillë aksidentit ajo mjetë që më dëmtoj më qojnë në spital dhe në mënyrë urdhëru se I thamë të shpëtoj sportisti Dua të bëj një ndërhyrje në këtë pikë. Aq shumë është sensibilizuar shteti shqiptar I asaj kohe për këtë dëmtim të këtij burri që në pamje të parë duket I vogël, po me sportin e madh që ka bërë, ka qenë shumë I madh, saqë ndoshta këtu në studio e tradhton pak fiziku I tij, por unë do të thoja që nëse do t'i renditni medaljet e fituara, diplomat, kupat, sukseset, ky gjoksi I vogël ndoshta nuk I mban të gjitha dhe do të duhen telajo të mëdha në gjuhën e një piktori për t'i afishuar. Po këtu desha të shtoj që shteti shqiptar ndërhyri aq shumë për shpëtimin e jetës që ishte vënë në rrezik të Lutfizinës, sa që ka aktivizuar mekanizmat deri duke marrë një doktor, sigurisht marrëdhënjet tona me Republikën Popullore të Kinës në ato vite kanë qenë shumë të mira, dhe ka ardhur me shpejtësinë e erës siç thot populli, një doktor kinez I cili është përkujdesur enkas për shëndetin e miku ton të dashur dhe sportisti të shkëlqyer për karrierën e tij dhe ja tek e kemi dhe do ta kemi edhe për 165 vjet do të thoja Lutfizinën sepse shpirti I tij, karakteri I tij, pasioni I tij janë të pazëvendësueshëm. Lutfizi ka qenë ciklizmi dursak në raport me qytetet e tjera dhe sa I zhvilluar ka qenë ciklizmi në ato kohëra. Në 1966 një nisëm e vëllezërve të Musta që të dy nuk jetojnë ngritën një ekip ciklizmi ku rinia dursake e dashroi të lloj sporti dhe shumë të ri u aktivizuan
fidoj një masivitet i madhe bicikletës. Disa njerëz të pasionuar, kam kujtimet nga më të bukurat, kur kjo njitja e vilës ka qenë një rrugë shumë e keqe, 8-9 bicikletat vjetra, njiteshin zbritëshim, njiteshin që na dha një interes, na dha një pregatitje të përgjithshme. Nuk, dhe pastaj filluam të utonim në rrugët e qytetit dhe për njerë ciklistat dursak spikatën në arenën kombëtare. Cilët për tyre mbani mend si më të suksesshmit? Fillimi që... Njëri për tyre sigurisht keni qenë dhe ju, por kolegët tuaj dhe... Unë jam mbrapa, fillimi është Bashkim Kërtusha, Hakini Koçi, Dashamir Rama, Gzim Kopliku, Kiqe Mustaka, Koqo Mustaka, më vonë fillova unë, më vonë erdhën dy ciklistat e Kavajës, Ismet Oktisi dhe Enit Tirana, dhe u bëm një grup prej 8-9 vetash. Interesi që shumë i veçantë, Mustafa Çelkupa ishte kryetari i Komitetit Fizkulturës, që shumë i prekupum, në nimoj, në përkrau, a i treneri jonë shumë i pasionum, në kryojt pa mundërën, dhe për njerë, të gjithë ciklistat dursak përfaqësuan ekipin kombëtar. Sigurisht konjunkturat politike na detyruan që për shembull Hakini Koçi kishte diçka minus, se ishte edhe sistemi i atill, nuk erdhi në të takim, një lloj demoralizimi. Përsëri Dursi i mbajti të mobilizuar, i mbajti me moral sportistat, i stimuloi, i inkurajoi me ato norma që ishin. Kam shumë nostalgji pa ciklizëm të bukur dhe bashkëkohor që zhvilluam. Me një bazë pakët materiale, se të rrethuar ishim. Rrugët ishin të kufizuara, me bishetha shumë të rëndomta. Kur them, majmen 1969, ku kam ndjerë një shpejtësi 23 km në orë, isha vetëm 19 vjeç, Shkodër Lezhë, 56 minuta. Mesatarja orare ishte 23 km në orë, me një bishet 11 kg. Sikur në të konkurosha me një bishet 8 kg, do të logaritesh kilogram për meter më shumë. Dhe duhet isha dhe një 3-4 km orare më shumë, pra do të konkuroheshim me botën që ishin me biçeta shumë speciale. Unë kam ecë në kohën e Edi Merckxit, të Gjimondit, të... më vonë pasaj janë tjerët, po dy ciklistat më cilësor që konkuruan dhe thynë rekorde. Dhe ne po të këshim pas biçat nivele, do të ishim dhe nëjë klartë. Me gjithate e zhvilluam mbi atë bazë materiale që na dhanë, mbi ato kushte të mira, ku ne veshim të trajtuar të gjithë, ushqeshim rregullisht, stërviteshim rregullisht. Dhe në sa të kushteve që na krijoi ai sistem atëre, patëm shumë progres. Unë nuk duhet lë pa përmend shumë grumullime. Neve patëm një grumullim kombëtar për takim ndërkombëtar. Në sa gara ndërkombëtare keni marrë pjesë? Mbani mend? Majmen që kemi bërë... Sa tere ka qenë i kufizuar... U grumulluam me ekipin kombëtar për të bërë një takim miqësor në Republikën Popullore të Kinës, ku u grumulluam në Durrës, ku nxorëm ajkën e sportistëve më të mirë, dhe atje shkuam rreth 12 ciklista, Shqipëria A dhe Shqipëria B. Atje kam pas fatin që të manifestoj formën më të mirë sportive, dhe më vënë them që kam qenë favoriti kryesor, këta e vlerësoj dhe treneri. Nër të tjera i thot Muhammed Musës, kisha pas 4 ciklista si Lutfiu do të konkurosha në botë. Kjo është e kurajo madhe për mua dhe gjithni jam karakterizmu e një mobilizim i madhë. Unë njëhem mirë, jo vetëm në karirën ciklistike, po dhe tashi që jam moshën 60-65, kam fituar shumë kupa veteranash. Kam nostalgji për një garë që organizoi ambasada angleze në malin e Robit, not biciklet, atletik. Unë 55 vjeç, unë u shpalla i pari dhe me shumë mirë sjellje, ai ambasadori i Ungarit kam për të dhënë një diplomë deri. Për mua është nostalgji, për mua është kënaqësi, unë jam gjithë jetën sportisti. Fatmir, cili ka qenë bashkëpunimi i parë juaj me Lutfi Zinon? Pasi ju e keni ndjekur dhe e tha dhe vetë Lutfiu pak më parë, keni qenë dhe jeni një publicist i shkëlqyer dhe për promovimin e sportit Kavajas, pse jo dhe ati shqiptar? Unë kujtoj që Zoti Zino prezantimin e parë në qytet e ka bërë duke ardhur me një bicikletë që ishte shumë e veçantë nga gjithë bicikletat që qarkullonin në Kavaj.
Gjëja më e parë, pse u dallua kaq shpejt ky njeri? Natyrisht në rrugë zyrtare, e kujtoj si tani, ka qenë 55 vjetori i kremtimit të festës së klubit futbollit Besa, sepse Besa është mburur vazhdimisht më shumë me futbollin pa i njëruar as pak sportet e tjera, dhe kam qenë sigurisht i ri në atë periudhë, sepse po afron 90 vjetori i klubit që është saksisht këtë vit në datën 25 tetor 2015. Por në 55 vjetorin, ardhja dhe prezantimi që ne i bëm në këtë fest të futbolit edhe aksesit që zinin në këtë kohë edhe sportet e tjera të qytetit Kavajës, unë mendoj se i bëri mirë. E para sepse u bën publike këto emra dhe këto figura që morën në dorë fatet e shumë sportit, dhe e dyta që u kuptua që këta njerëz nuk kanë qenë, do të thoja, për fasadë, po ishin njerëz që vunë zemrat e tyre në punë, vunë pasionin e tyre të jashtëzakonshëm në punë, dhe i dhanë të kuptojë rinisë së Kavajës që marrja me sport, angazhimi konkret, serioz, do të thoja, unë do të quaj në gjuhën si që ka bicikleta që ngitet me dy duar, lutje e ngisht edhe pa duar, si që ngasin shumë ciklistë të mirë, por në fakt atëhere u krijua një ide e tillë në Kavaj. Po të hecësh mas një timonieri si Lutfi Zino, bicikleta hecën edhe vetë. Dhe pikrisht nga ky pasion shembullor, ka ardhur grupi i dytë i ciklistave, do të thoja, dhe unë ndjehem mirë që në vitet 80 dhe më vonë, Rapush Popoj, një brez tjetër ciklistash i shkëlqyer për pjesën e kondicionit fizik. Vazhdoi këtë traditë. Vazhdoi këtë traditë, solli në Kavaj shumë rezultate, shumë arritje, por ndërkohë unë do të thoja konsolidoi bazën e një sporti të cilin jo vetëm Kavaja e kishte për kënaqësi, por edhe në përfaqësimet do të thoja atëherë, nëse mund ta keni dëgjuar se ju jeni i ri në moshë, rrethet ciklistike të Shqipërisë jepeshin live drejt për drejt nga Ahmet Shqiari në Radio Tirana dhe në televizionin publik. Dhe kudo që shkonte ciklizmi shqiptar, aty ishte zëri publik i asaj atmosfere që krijonte ciklizmi. Dhe unë në atë kohë, përderisa kisha dhe unë fillimet e mia si gazetar dhe si komentator sporti, kur nuk do të haroj pikërisht këtë kënaqësi të veçantë, shumë do të thoja signifikative që i solli Lutfi Zino dhe kolegë të tjerë të tij. Natyrisht edhe brezi i ciklistëve pasues që morën stafetën në dorë dhe që unë gjykoj sot se ka bërë kjo ardhje e Lutfi Zinos në Kavaj një shkëmbim të shkëlqyer eksperience. Sporti pa këtë shkëmbim eksperience, do të thoja, nuk mund të kuptohet me tre dimensionet e tij, si ka qenë, si është dhe si do tjetë. Rapush, si i kujtoni në thonjza leksionet e para të trajnerit tuaj Lutfi Zino në ato vite? Tashi, Lutfiu erdi nga Durrësi, mbasi lë sportin, dhe edhe si një mjeshtër i sportit, dhe ne sa kishim, ishim në hapat e para të ciklizmit, po bojmë një stërvitje të regullt, kemi pas profesor Aleko Gjonin dhe Gjosh Tiranën, dhe vje profesor Lushi. Në momentin kur vje profesor Lushi, ne patëm një ecuri më të madhe, se duke pasur parasysh që kishte një eksperiencë në vite, dhe më tonë, në sportin e ciklizmit, dhe ne ishim, si të thush, filestarë dhe nuk kishim njerëz, dhe më tonë, që të na përkrajnë për problemet e taktikës sportit. Dhe kur ka profesor Lushi, që në vitet e dyta të profesorit, ne arritëm një, fillum të arritëm rezultatet mija. Kur në çdo etapë dhe çdo garë që bonim, kishim 4 sportistat të ekipit Kavajës ishin në grupë të parë. Arriti ekipi Kavajës të pretendon të dhe në vend të tretë, duke pasur që ne kemi pasur 13 ekipe nga 7 veta. Do me thonë, shkonin rreth 105 veta, 105 sportistat. Dhe gjithë ciklistët e Kavajës nuk rëndisnin në 30 të parë, do me thonë vitet e parë, duke arritur dhe në vitet e fundit, që ne ishim dhe në vend të tretë, kemi zotë vend të tretë, vendet para, në kronometre individ, vendet tretë, vendet para, duke pasur parasysh që logoritësh
të ndjerin Agim Tafili, Agron Huqi, që kanë qenë sportista me një emër shumë të lartë, dhe duke logoritë dhe Partizanin, duke logoritë Shkodër Vllaznin, duke logoritë dhe ekipin e Tiranës, se edhe ekipit Dinamos, më fal, Dinamos, se Dinamo ka qenë, ekipi Durrësit, do më thonë që ishin ekipe me një stazh të gjatë, që kishin vite, do më thonë, që merin pjesë në për rrethe ciklistike, ne arritëm që të shkonim deri në vend tretë, me anë të profesorit. Po, gjatë periudhës, do më thonë që ndodhi edhe eksodi, u shpërbëj ekipi normalisht, të gjithë ciklistat ikën, do më thonë, se ashtu erdi fati, dhe vazhdojmë punën me profesorin e 92-shin, ishim bashk, 92, 93, ishim bashk, në përpjekje për të ringritur, ringritur atë traditë që nisi për të ciklizmin kavajës. Po. Pa tjetër, do të flasim dhe pak më pas. Desha bëj edhe një ndërhyrje për një detaj që më duket vërtet për të mos u harruar në këtë studio. Kavaja ka patur fati në sportin e vetë në futbol, erdhi një shkencëtar në vitin 1958 që e ka emrin Skënder Dedja, vllai Bedri Dedjes së famshëm, dhe u pas se çfarë reflektimi të menjëhershëm solli fryma e akademisë hungareze ku ai kishte përfunduar studimet dhe menjëherë ekzekutimin e këtyre studimeve e mori duke drejtuar në Shqipëri besën e Kavajës. Besa jo vetëm që u shpallën nën kampione, por do thoja hapur me një hile të asaj kohet të Partizanit dhe të Skënderbeut, që e lozën ndeshjen e tyre disa ditë më vonë, dhe panë në rezultatin e Besës që barazoi për fatin e keq, Partizani arriti siç ishte në atë periudhë të dilte kampion. Për rastin e Lutfiut, unë desha të them një gjë. Miku ynë, sportisti i mrekullueshëm, trajneri po i tillë, erdhi në Kavaj, në thojza i pashkolluar, por Besa me mirësinë e saj, me bujarinë e saj, klubi i atëhershëm, i dha me njëherë të drejtën e studimit për të mbaruar Akademinë e Sporteve, të cilën e kam mbaruar duke mbrojtur edhe një temë në lidhje me psikologjinë sportive që i duhet ciklizmit, por jo vetëm, dhe kam marrë, do të thoja, vlerësimet më pozitive. Unë desha të shtoj këtyre vlerësimeve të, po them, dy dekadave më parë, një gjë tjetër. Kavaja ende nuk e ka një universitet, Durrësi ka disa vite që e ka një universitet, por unë mendoj që qoftë në Kavaj, qoftë në Durrës, ne këti burri që kemi në krah, duhet i shtojmë edhe një emër. Ky ka merituar dhe e meriton të ishte një rektor i madh sporti, për këto merita dhe për këto kontribute. Ndaj bëra këtë lidhje me Skënder Dedjes dhe Lutfi Zinës. Besoj se kjo paralele do t'jetë e tillë që publiku që na ndjek, ta kuptoj se çfarë në të vërtetë është ajo të vlerësosh të shkuarën dhe të marrësh gjithë të mirat e saj. Në të kundër, kjo mosnjohje do të na çojë në një konkluzion jo dhe aq të nivelit të duhur për këto momente që përjetojmë. Kur ne, të paktën ne që drejtojmë sportin në rrugë administrative, por ne jemi një pakicë fare vogël, shumica është tjetër, është rinia, është brezi i ri që duhet të marrë mesazhet e duhura për këtë sport. Burrat e kontributeve të mëdha i kemi. Mjafton që ta përqojmë këtë përvojë dhe këtë vlerë të shkëlqyer te këto breza. Kështu vërtet ne kemi përcjell, do të thoja, me dashamirësinë më të madhe, me cilëtërsinë më të madhe, këtë dashuri që e kërkon si gjën më determinante marrja dhe ushtrimi me sport. Në të kundërt, nuk desha ta them me pesimizëm, më duket se do ta kemi humbur davan. Por unë nuk jam pesimist, unë jam shumë optimist. Durrësi dhe Kavaja janë dy qytete me themele tepër të shëndetshme të sportit. Dhe dikush mund të më thonte edhe mua edhe Lutfiut dikujt tjetër, pse s'je marrë me notë, sepse jemi qytete bregdetare. Nuk do të bëhen të gjithë notarë. Duhen edhe ciklistë, duhen edhe gazetarë, duhen edhe mundësa, edhe bokstjerë. Se cili zgjedh një pasion, dhe unë i drejtohem të gjithëve, merreni këtë pasion dhe mos e lini t'ju ikë nga duart. Keni thënë një fjalë të madhe, sepse vërtet ashtu është, sporti duhet të përçojë ato mesazhe që për cilin ka dhe misionin e tij. Dhe për brezin e ri, këto mesazhe që sapo përcollët janë vërtet të vlefshme. Ne do ta vazhdojmë bisedën, por më parë ftoj televizionistit
të ndjekim një insert, ku kemi opinionin e gazetarit dhe komentatorit të mirënjohur sportiv Dursak Bojar Qesja, i cili ka dhënë opinionin e ti për Lutfi Zinon. Atëherë ndjekim insertin dhe rikthehemi sërish në studio. Nëse do të pyetë për traditën e ciklizmit Dursak dhe të shqiptar, emri Lutfi Zinon pa dyshim është një nga kapitujt më të pikasura të këtij ciklizmi. Zino u dollua fillimisht në një aktivitet lokal të ciklizmit që organizua në vitin 1966 në Durrës, madje ran sy dhe bicikleta improvizuese që kishte bërë Zino, një timon e kishte improvisuar tamam si një ciklist i vërtet dhe kur ka arritur në Durrës në itinerarin tashmë tradicional Durrës-Golem-Ekthim, Zino patyshim të rogjeve mendin e specialistëve dhe të ciklizëve me përvojës i Rama në atë kohë, duke broritur dhe duke thënë, ky është ciklisti që ne kërkonim. Dhe nga i moment, Zino inkuadrohet në ekipin e ciklizmit të Teutës, po të lokomotivës në falin, se ashtu quhej në atë kohë, por kishte një problem që diskutohet si me humor, pasi Zino ishte një mundës i shkëlqyer. Dhe u desh ndërhyrja e kryetarit të Komitetit Kulturës Fizike dhe Sportit për kohën Mustafa Qirkupa, që të transferohej Zino nga mundës në ciklist. Dhe që nga i moment, Zino ka patur vetëm suksese. Në vitin 1970 ai e shikojmë të rreshtohet në radhët e ekipit Partizanit, në 71 fiton rrethin e parë ciklistik, më pas merr pjesë në turneun ndërkombëtar të detit Marmara që është inkuadruar në rrethin ciklistik të Turqisë, madje atje në një etapë është inkuadruar dhe 14-ti, pra bëhet fjalë për një garë ndërkombëtare, dhe në 72-shin vjen në qytetin e lindjes, Durrësin, dhe sa po vjen në Durrës, 72-shin Teuta regjistron fitimin e rrethit parë ciklistik të Shqipërisë. Përsëri Teuta, më falni, lokomotiva detyrohemi mbase është një fort zakoni, regjistron dhe titullin e dytë në 73-shin, në 80-ën, rrethin e tretë dhe në 81-shin Zino largohet nga ciklizmi, por riçfaqet përsëri në vitin 2001, teksa rikthehen përsëri ciklizmin Dursak. Dhe në vitin 2003, me trener Lutfi Zinon tashmë, Teuta fiton rrethin e 4 ciklistik dhe kampioni kombëtar për atë vit shpallet Ermir Abdolli i ekipit të Teutës. Pra Zino, siç në shfaqje dhe në këtë historik të shkurtër, është jo vetëm protagonist i mjaft rrethe ciklistike, por është edhe vazhdues i traditës më të shkëlqyer të ciklizmit Dursak, dhe ma djetë duke qenë nga viti 1969 deri sa e la dhe antar ekipit profesuës, ma djetë deri në mesin e viteve 80 këtë ciklizm e drejton të mjeshtri minjor ciklizmitar Bilal Agaliu. Ma djetë Valbrugen është një tjetër turne ndërkombëtar i zhvilluar në Holland, ma djetë ka qenë një kampionat botëror në Holland, ku Zino Yn, një kuadruar në ekipin tonë profesuës, ka bërë një prezantim të shkëlqyer. Në raportin ndërkombëtar të Zinos janë dhe një turne në Kinë, si dhe një ardhje kinezëve në Shqipëri dhe një profesuese rumanist rreth vitit 73 në Shqipëri, ku Zino vazhdonte të ishte gjithnjë violinë e parë e ciklizmit Dursak. Meqense 20 prilli i vitit 2015 koincidon me ditëlindjen e Zinës, 65-torën e lindjes, unë me këtë rast, si një gazetari njohur, si një shkruës i kahershëm, jo vetëm i sportit Dursak, po dhe i vetë karierës të Lutfi Zinës, e uroj me gjithë shpirt, jetë gjatë, pranë sportit Dursak, pranë ëndrës e ti, natyrisht disi më lartë tashmë, pasi ai prej vitesh jeton në Brooklyn të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Jemi rikthyer në studio, Lutfi, keni trajnuar në Kavaj dhe Durrës. Si i kujtoni këto dy periudha? Kur shokët e Durrësit më emruan që duhet të shkosh në Kavaj, me shumë kënaqësi e prita këtë thirrje. Dhe erdha me shumë kënaqësi, ku gjeta disa çuna të ri të pasionuar, i futa dhe për njerë për kraj Legogjonit u futa duke marrë pjesë në zhvillimin e stërvitjes, në disiplinën që i pat kriju aty lëqurave, dhe unë fillova një cikl tjetër stërvitor që duheshin për ciklistat.
Dhe për njerë fillova ti pajis me këpuc të posashme ciklizmi, jo me atlete si që gjeta. Kush ndimonte për këtë? Pasi ajo kërkonte një bazë materiale, kërkonte një shpenzim. Atëherë ka qenë shteti që duke qenë i vëmendshëm, por gjithsesi duke qenë mekanik i mirë, duke qenë ajustator i mirë, duke pas ndihmën e kolegut tim Jorgji Tirana, arritëm që të derdhnim disa taka të posashme për këpucët dhe i pajisim çunat me këpuc me taka për biçikletën. U futën shpejt nga disiplinë, filluam të imitonim ciklistat kampion, i nështrum një ngarkese sigurisht fiziologike mbi bazën e kriteret dura të asaj moshe dhe arriti pika kulminante ku mbi këta djem duhet kërkosh një ngarkes më e madhe psikologike dhe fizike. Duke bërë një eksperimentim me këta çuna arritim shumë sukses. Arritëm që traditëm i gjithë një gjashen më të mirë në Republikë, 2-3 ciklistat ka vajës, rapush përpoj, një kronometist i veçantë. Filoj traditët mi disë gjashë më të mirë në Republikë, ku pjesëmarja ishte 120 ciklista. Hyseni Jaupi, mi disë gjashë për të parë vetë. Ilir Babani, në gjashen e parë. Gzim Dajsinami, në gjashen e parë. Ky që impulsi, ky që stimuli që morën dhe besimi që fituan këta çuna. Mbaj mend dhe kam në kujtimet e mia, në 3 vite rresht, 3 etapa, Gjiroka Serbera të fitohen nga Kavajasit. Gzim Dajsinani i pari, në vitin e 2 Sene Jupi, në vitin e 3 Rapush Popoj. Kras, qiklisa shumë të fuqishëm. Ky që impulsi dhe besimi që Kavajasit u futën, në rrotën do një rrugë suksesi do ta thotë. Kjo rruga e madhe e suksesit dhe e besimit të çuna. Dhe si ndodhi pastaj që u rikthyet në Durrës, ishte përsëri një transferim al si ta quajmë, që u rikthyet në Durrës. Tashi unë vazhdova të punoj për një 10 vjeçar, këta çuna u futën në botën e biçikletës, e mësuan disiplinën e ecurit në biçikletë, u bën të gjithë mësues të biçikletës, u bën të gjithë specialistë të biçikletës. Dhe nuk ishte nevoja që ti rregullosh, ama unë, pa ata i rregulloshin dhe i mirë mbashin vetë biçikletën. Kohët, evolimi i bërit vetat, ndryshimi i sistemit në 90-ta, unë ika për një kongres të kulturës në Athinë me një dy shokë të institutit, ku isha në vit 4, ky është një nder i madh që më bëri Kavaja, ku me shumë sakrificë unë përfundova Institutin e Fizikulturës dhe ke një satisfaction moral për mu. Vitin 91, ciklistat fillon të emigrojnë, 92, 93, kështu që u detyrua, më shkurtua këtë vend pune dhe unë u ktheva në Durrës. Jeni kthyer në vitin 2001 në Durrës? Jam kthyer në vitin 1994. Jo, për 90-ta eksodi deri në për të rikthyer ekipit të ciklizmit të Durrësit. Lash Kavaja në 94 dhe deri në 2001. Si ka qenë kjo periudhë për ju? Ka qenë periudhë tranzicioni, periudhë që nuk do të merresha me sport, po merresha, punosha për të ushqyer. Ndërmarrje të prishën, ekonomia ra, isha i vetëm, fëmijët ishin të vegjël dhe hapa një servis për riparimin e makinave dhe dikur më propozon Muhamet Musa, thotë, pse mos ta ngrejmë ciklizmin? Dhe sigurisht me dëshirën e shumë dashamirësve, me një mund Omeri që ishte një tregtar, u merrte me një tregt përgjithshëm, dhe ai më propozon, Luan Omeri më mbështetën dhe ngritëm një ciklizëm prej 3 deri në 4 vetash, shëtitësha me biçikletë, gjesha çunat të mundshëm dhe në kujtesat më të bukura që kam takuar një qytetar me qytimon kursi, një djalosh i mirë, dhe e pyes pse nuk je për ciklist, ku të bënem pra unë shatar nga Korça, dhe më pëlqeu, thash ke qesë të bëhesh dhe afrova, u stërvitëm e te, morat dhenat mina duke pa dhenat fizike ti, dhe futa 3-4 ciklista, bënëm një grup, dhe në vitin 2001, përfaqësova ekipin e Durrësit ngrita, në shtëpinë time 4-5 ciklista, dhe në këto gara që zhvilluam, u dallua Ermin Ravdolli, që në garat e para, dhe bile u cilësua një nga ciklistat më të rinë më të mirë. Dhe mas 6 muajve Ermin Ravdolli u bë favoriti kryesor i ekipit kombëtar. Unë kam bërë më shumë kilometra me Ermirin. Mas Ermirit erdhi Liran Erxhepi, mas a erdhi Spiro Sotiri, erdhi Dorin Dedja, alamo i fuqishëm sot është në shtetë pa, bashkuar. Pati një masivitet. Fillo, në shpintime janë stërvitur deri në 18 ciklista. Të dhimë me bazën më të... Pse në shpintuaj? Nuk ishte një bazë apo një... Aty e ngrita, salku... në servisin tim e ngrita, dhe unë marrosha punën, vishin djemët, stërviteshim, për sëri do të punosha.
Ne jam shumë i knaqëm që kam bërë shumë kilometra, ja kam mësuar të gjitha germat, të gjithë teknikën e tecërit në biçiklet, dhe kam shumë nostalgji, të gjithë mba specialista, bile mund të them që Ermin Avdolli, favoriti kryesor i ekipit, më i miri ekipit kombëtar, pa Europën, atë shka i prentova ja për realitet. Dhe mas dy viteve, ekipi i Durrësit, fituam Gjiron e Kosovës, fituam Gjiron e Shqipërisë, dhe jam shumë entuziast, jam shumë i kënaqur, pata shumë mbështetës, Azir Gashi, një firmë ndërtimtare, më sponsorizoi, më mbajti me rrok 2-3 sportista. Adnan Cukja, më mbajti me rrok 2 sportista. Pra dhe të gjendën dhe dashamirës sportit në këtë situatë vështirë. Luan Omeri, më mbështeti me një bazë ushtimore për këta sportista. Klubin, së përmendur, klubi ishte jashtë loje, apo? Hala nuk u ingadu. Klubi ishte jashtë loje? Jo, nuk mori, nuk mundet. Dhe për një, ju aneksova klubit, se nuk mund të përgjigjeshëm e tardo. Për njerë ju aneksum klubit, për sëri ekipi konkuroi, ekipi urazit në ekipet më të mira, fituam dyture, mbështetja nuk kje fort e madhe nga klubi, një ide ishte që duhet të bëjmë një ekip zinxhir në kohën që unë kisha vetëm 3 ciklista, se filluan të lëvizin. Emruan një trener se si emruan e din drejtuesat e klubit me gjitha të u bëjt fjallë më zgëboj për fillimin e viti 2005 sigurisht që 2004 ku unë pata pak fërkime ku unë i kërkova për çdo lëvizje drejtuesja fërkime me drejtuesit e duhet më kohës të klubit duhet më plusë mua për këtë se unë isha treneri parë nuk u ba ishte një mos përfidhje, më larguan, më cenuan pak në dignitetin e pasionit dhe u detyroha që të kërkoj shpërngulje. Ndihem shumë i kënaqur që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës më të rroqi vajza, atë jam shumë i qetë, të gjitha stresat ngjelen mbrapa, herë mas here kam ndjek ecurinë, progresin e një ekipi zinxhir që nuk u ngrit në Durrës, se kështu ishte e propozimi, megjithatë konjunktura sportive veprua veprim sigurisht. Drejtuesit të klubit të atëshëm të Teutës. Por, për të mbyllur me këtë etapë, do të thoja, nëse do t'i krahasojmë dy periudhat e treningut, tek Besa Kavajës dhe Teuta e Durrësit, cilën prej këtyre dy periudhave do të vlerësonit si më të suksesshme? Pra, periudha më e bukur për mua që 2001-2004. Aty keni dhe sukseset më të mëdha, do të thoja. Kjo është suksesi më i madh, ku unë konkurova me një Apolloni që ishte kampion prej 10 vitesh, konkurova me një Vllazni, konkurova me një Partizan, pra u futa, konkurova me një Kavaj, pra kisha një konkurent me shokët e mi. Ndihem shumë i kënaqur, aty trajtova atë përvojë që fitova nga Instituti i Fizikulturës. Aty u futa në botën e tendencës ngarkesave psikologjike të sportistit në të tri fazat, në përgatitjen e përgjithshme fizike, në përgatitjen speciale dhe në alternative. Kështu që unë u futa në atë botën tamam shkencore të përgatitjes sportive dhe arrita shumë sukses. Jam i kënaqur, ndihem i fort moralisht, kam kënaqësi që ciklizmi në Shqipëri nuk është në hapat e dhura, po shumë individ, shumë trener duhen përgëzu për punën këmbgulëse në këtë situatë. Rapush, në gjendje është sot ciklizmi Kavajës? Ciklizmi Kavajës sot është në gjendje në hapat e para, për arsye sepse kemi pas një pauzë dhe ne, një shkputje tre vjeqare gati. Po përpiqeni ta reformoni grupin? Edhe përpiqeni ta reformoni. Me gjitha te, dhe me tonë, po t'i krasosh periudat ku kena qenë sportista dhe kur janë sportista këta, që janë sot aktualisht, këta janë sportista një mujosh, dy mujosh, përveç se firit që ka sportista me vite. Pra nuk kanë jetë gjatësi në sport. Sigurisht. Do shta dhe ciklizmi apo sportet të tila të njashme, sot nuk afron gjë për ta. Pa jetë gjatësi nuk ka. Do me tonë, ne ishim 115 sportist, ose 110 sportist, po ishim gjithë paktën kishim nga 2 vjetë, nga 3 vjetë që borim sport. Kurse sot këto sportistat nuk vinë, morin formën e vetë, kur morin formën e vetë, lenë sportin. Do me tonë, kjo është diferenca sot me kohën kur kemi qeni. Edhe pozicionin e profesorit që tha që jeta më mirë ka qenë 2001-shin, 2001-2005, që është duhë, po për mendimin tim, gjithmonë se nuk diskutohet e punë, mendimi im është që periudhën më të mirë profesorja ka pas në 2000... Në kohën ku ka qenë të Kavaja? 82-92. 94.
Sepse periudha ka qenë më e mirë për vetëm në arsye se ekipi i pat një rezultat shumë të lartë, duke logaritur që kanë qenë 12 ekipe. Domethënë ka qenë një ecuri shumë e lartë. A ka masivitet sot në Kavaj në sportin e ciklizmit? Me thënë të drejtën, edhe juve mundësia si trajner për ti seleksionuar dhe të mbani më të mirët. Duke parë që jemi duke hapur tashi, duke rindërtuar, rikthyer në sportin e ciklizmit, po shohim një kërkesë shumë të lartë nga ana e rinisë Kavajse për të bërë ciklista. Kemi... Si shikon të ardhmen e ciklizmit Kavajas? Nga ato çfarë shikoni? Ka një çik ndryshim për vetëm në arsye sepse tham që ne kur erdhëm tash e gjetëm zero. Domethënë pas një lloj bazë materiale, pas një lloj gjoje dhe jemi tu ringritur me një me shumë sforcë dhe sakrificë. Pa diskutime, bilës dhe nimun kam kërkuar edhe nga trajnerët, nga shokët e mi, domethënë siç është Dashamir Rama, kam kërkuar një ndihmë që më kalon edhe tre trupa, domethënë. Është i kushtueshëm ky sport Ferravien? Ky është sa kushton një biçikletë profesionale? Një biçikletë profesionale. Pa ciklistët. Ne nuk po kërkojmë ato biçikleta profesionale, ne kërkojmë një biçikletë mesatare. Domethënë duke vëruar. Sa kushton kjo, Ferravien, një biçikletë mesatare shkon 1000 euro, 1500 euro, 2000 euro, varet nga kërkesa që ju aktorisht Kavaj, me sa kuptoj, i keni mundësitë pakta financiare për t'i përballuar këto. To nuk bëhen lafe fare, domethënë që ne të pretendojmë këto bicikleta. Për momentin i erë, domethënë nuk kena as sportista dhe aq cilësor që më kërku këtë lloj. Që kërku këtë lloj standardi. Patjetër. Lutfi, rikthehemi sërish tek ju. Në fund të vitit 2005, pra ka qenë pavarësisht pikërisht kjo periudhë që ju jeni larguar drejt Shteteve të Bashkuara pran vajzës suaj. Pa. Si e përjetuat momentin e parë në Shtetet Bashkuara? Sa e vështirë ka qenë për ju kjo periudhë, apo e gjetët disi më të lehtë për shkak se kishit vajzën atje? Unë ju desh të përballeshit, të punonit? Sigurisht që unë, nëse mbrita sot në Amerikë, të nesër më fillova punë. Është një nga rastet e rralla ku unë gjeta shok, gjeta shqiptar që më njihnin se kush isha dhe më afruan, më mbështetën. Ndihesha shumë më i lirë, shumë më i qetë shpirtërisht, sigurisht mendja më rrinte pak ke sporti se i kushtum gjithë jetën, po u qetësova. E lap një peng këtu në sportin, siç e shpjegova ti patjetër. Androjsha pak, her më së i kam dëgju progresin e ciklizmit në Shqipëri, jo aty ku duhet. Megjithatë, fillova një monotoni, një jetë të bukur në Amerikë, gjithnjë e pata shok dhe biçikletë. Integruat le të themi në jetën amerikane. Ambientova shpejt, duke punuar mirë, duke bërë dhe punë të rëndomta, ku dhe shpërblimi ishte më i mirë, ku isha më i mobilizuar, ndihem mirë shpirtërisht, ndihem mirë fizikisht dhe biçikletën e kam pas gjithnjë të pandar, bile kam përshkruar shumë kilometra atje, kam rrit një linjë, kam rrit një formë sportive shëndetësore, sistematikisht punoj, sistematikisht pushoj. Cila është jeta e familjes suaj, Lutfi, në Shtetet Bashkuara? Me kë jetoni konkretisht? Tash unë jetova disa muaj me vajzën dhe përderisa vendosëm që do të rrinim në Amerikë, neve kemi marrë një hyrje ku jetojmë dhe punojmë bashkarisht. Gruaja ka marruar një kurs, punon si homotente, kujdeset për një grua ruse të vjetër, është shumë avantaj për të... Pa shtupjake. Sigurisht. Ajo, tashi, fletë mirë gjurë ruse, fletë mirë gjurë shqipe, është shumë entuziaste, se dhe shpërblimi, nuk është fort i keq. Njëkohësisht dhe unë kam gjetë dhe dua në përmjet të istatë të përshëndes atë kompanin Punja & Marks që më afruan moshën 55 vjeçare, duke parë që unë jam punëtor, dua të përshëndes dhe një shqiptari që më tërhoqi, një Fatmir Dedja me pseudonim Frank, një mistë e qartë. Një farë mënyre keni situash të regulluar jetën atje, të stabilizuar. Kam gjithë mbështetje, duhet përshëndes një Mr. Enrico, që është menaxheri, që ai më don si njëri punëtor dhe më ka pasur qartë. Atje kush nuk do t'i donte mirësitë e punës, sidomos kur flitet për vendin më liberal siç është Shtetet Bashkuara. Na edukoi punën në Shqipëri dhe atë shkëmbësuam e ushtrojmë atje. Sa i ndiqni zhvillimet në Shqipëri, Lutfi? Jo vetëm zhvillimet sportive, të kuptojmë, zhvillimet në përgjithësi ekonomike, sociale, politike, pse jo? Sa i ndiqni? Neve i kemi të gjitha stacionet shqiptare. Dhe më interes kemi të shikojmë ecurin, progresin,
në Shqipëri se sa ç'bëhet atje. Atje mbijetojmë, kemi jetë normale, punojmë dhe kënaqësia është kur neve marrim vesh që Shqipëri do të ketë progres, jemi entuziast, por politikanët që aktualisht drejtojnë, sigurisht konjunktura politike bën veten, po thënë që Shqipëria do të bëhet. Fatmir, sepse jemi edhe në fund të këtij emisioni, dhe pak minuta kemi në dispozicion, ka një hezitim, do të thoja, në përgjësi flas këtu, për vlerësimin e figurave të sportit shqiptar në përgjësi. Pra, hezitohet, ndoshta atë veprim që bëri klubi shumë sportesh Besa dhe Bashkia Kavaj, për rastin e zotit Lutfi Zino, për të tjera figurat të shquara, pasi realisht sportit shqiptar nuk i mungojnë emrat dhe figurat, dhe her pas here hezitojnë të jenë ata promotorët e vlerësimit të këtyre figurave. Këta kanë vlerësim, këta kanë nevojë për momentin vetëm për një vlerësim moral, dhe për këta njerëz të shquar është shumë. Lutfi Zino ndoshta me jetën që bën në Amerikë nuk ka nevojë edhe për shpërblim financiar, pasi sa cili do të qoftë ky, është fare pak për aq sa mund të marri Lutfi Zino në Shtetet e Bashkuara. Por pse ky hezitim? Jemi në vitin 2015, në këndvështrimin tënd Fatmir. Si e shpjegoni? Sporti ka disa etapa dhe këtu ne për fat kemi folur sonte në këtë panel për vlerat e një njeriu i cili do të thoja mishëron pjesën më të bukur të asaj që quhet ana konkrete e gjërave që arrihen me punë, mund dhe sakrifica. Madje unë e quaj një rast special këtë mishërim të kontributeve dhe vlerave që përfaqëson Lutfi Zino për Durrësin, Kavajën dhe Shqipërinë. Ne vuajmë në pjesën e vlerësimit të këtyre figurave për dy gabime, mendoj. Gabimi i parë është sepse bashkë me pjesën e rrëmbimit përgjithshëm që ka dhe të një tendencë për të mbruar, për të punësuar njerëz në pa kurfar lidhje me profesionet që do të kryejnë, ata nuk duhet të shprehen ndoshta mosmirënjohjen për kontributet që ata japin, por nuk njohin atë që vërtet është themelore. Të shkuarën nuk janë gjendje të kuptojnë se mbi bazën e ati rrezatimit të shkuarës në vlera dhe koncepte të sjella si rasti i zotit Lutfi, përçohet pikrisht ai koncept që pa njohur këto kontribute, këto vlera, këto ekspoze të ngjarjeve dhe dinamikës jetës, nuk ke se si ta jetosh dhe jetën me dinamik. Ndaj Bashkia e Kavajës ndërmori në përmjet iniciativës që shpalosi drejtoria e klubit shumë sportesh Besa, vetë kryetari i bashkisë Zoti Roshi që kandidon për herë të dytë në këtë detyrë, në këto zgjedhje që i kemi në prag, unë ndërkohë me qenë se jam këtu, them që edhe kryetari i bashkisë që kandidon në Durrës me Sadi për herë të tretë, në mandatet e tyre të reja nëse do të kenë rastin të fitojnë, të hedhë një veshtrim të madhë tek sporti, sepse nëse do të investojnë për sportin, nëse do të bëjnë bashkë dhe do të rikthejnë vlerat e mëdha të sportit, çfarë ai përfaqëson në të vërtetë, jo vetëm zhvillimet në qytet do të përparojnë ndjeshëm, por zëri i qytetit, krenaria e qyteteve që ata drejtojnë në pjesën shumë dimensionale, sepse një kryetar bashkie është personi, do të thoja, më shumë dimensional i atij qyteti. Edhe nëse angazhimi, përkushtimi i tij për t'i thithur këto kontribute dhe për të i thënë komunitetit në qytetin përkatës, ja, ku kemi qenë, ku jemi dhe ku duhet shkojmë, unë mendoj se ky trekëndësh që ka funksionuar në periudhat ndryshme, mirë, keq, pjesëshëm, aspak, duhet rikthehet si një trekëndësh ku mos secila brinj të jetë eksakte njëra me tjetrën me një harmoni të plotë. E vërteta është që ndoshta kemi bërë pak, madje në Durrës me keqardhje e them që mund t'jen bërë më pak, por në pjesën e viteve 2011-2015 që unë drejtoj klubin shumë sportesh Besa, kemi bërë, madje kemi këtu Altin Ricën që jeton në Durrës, i kemi dhënë titullin mirënjohje e qytetit për atë fatkeqësi që askush nuk e don nga ne ti ndodh kërkujt dhe jo mos sportistëve. Madje Bashkia e Kavajës i bleu dhe një karrocë invalidi në shtetin gjerman
një, po them, teknologji e fjalës fundit, që komandohet me disa bateri, dhe edhe po të mos i kesh këmbët dhe duart në punë, kjo bicikletë thuajse fluturon vetë, që jep këtij njeriu shpresën e madhe për të mbijetuar. Në këtë sens do të thoja, sigurisht pa sjell në vëmendje vetëm rastin e Rricës, por kemi patur edhe emra tjerë të mëdhej, duke nisur nga Vajcara, ku ftuam veteranët e Teutës Durrësit në një ndeshje miqësore në Kavaj, kur i dham titullin qytetar nderi, po kështu veteranët e Teutës i kemi ftuar edhe kur i dham titullin krenaria e qytetit Shqyrë i Qerrollit, edhe ai një sportist me shumë vlera, madje ne kemi quajtur fisniku i qytetit, me një fisnikri vërtet të shkëlqyer si person, dhe jo më si vlera futbolistike, por për t'ju rikthyer diçka asaj që latë ndoshta pa thënë me zotin Rapush, tek tendenca përse nuk ndihmohet sporti i ciklizmit. Në fakt, sporti i ciklizmit ka patur një handikap, do të thoja, ligjor, e përsërish ligjor, me ish para arsit e këti brezi që po e drejton tani ciklizmin, dhe që unë personalisht po luftoj fort të rikthehet shumë denjësisht, madje edhe më denjësisht nga çka qenë, jam i sigurt për këtë se edhe zoti Zino na garantoi një mbështetje që do të na vi nga përthej oqeanit. Unë mendoj se hapat e hedhur, dhe mbi gjitha është ajo më e rëndësishme, çështja e vullnetit. Ky vullnet pozitiv përderisa ekziston, kjo na mbush me kurajë dhe frymëzim që këtë sport kursesit mos e lëmë në mes të rrugës, por t'i krijojmë këtij shtylla të betonta, të forta, të çelikta, nëse mund shprehem në gjuhën më të plot, që jo vetëm ciklizmi, por të gjitha sfidat në sport, ne ti përballojmë me sukses. Madje unë mund të them tani që flasim, sporti kavajës po kalon një handikap tjetër. Ka keq dhe shumë keq futbollin, dhe po gjallëron dhe rinovon, bukur dhe shumë bukur do thoja, sportet e tjera. Këtu mund të kemi në pasion boksin, sepse më konsumua dhe pyetjen e fundit për ju Fatmir, se si e shikoni sportin kavajas dhe futbolin kavajas, pasi dihet që shumë sportesh është i ndar nga futbolli. Shkurtimisht lutem, ata që niset po thonit, pasi më konsumuat një pyetje që sapo doja t'ia u bëja. Për ata që nuk e dinë, Besa si klub futbolli funksionon ndryshe nga klubet e tjera në Shqipëri, nuk është pronë e bashkisë, bashkia ka partneritet ortakrie me klubin e futbollit, sepse bashkia zotron 33% aksioneve që përkthehen hapur në investimet në infrastrukturë, në punëtori, në energjinë elektrike, në ujë, në investimet tjera që janë bërë dhe përbëhen, ma dje, me qenë se prekëm këtë qeshtje, Kavaja pritet me ditë, do të thoja, të ketë fatin dhe rastin, të ketë ndoshta stadiumin më të mirë në Shqipëri, po flitet gjatë ditëve të fundit për stadiumin e Elbasanit, Shkodrës, por unë mendoj se i treti i vërteti në pjesën e investimeve të mrekullueshme do të jetë stadiumi i Kavajës, me një të veçantë që se kanë as Elbasani as Shkodra, sepse veç mas kapacitetit 15.000 vende, do të jetë i gjithë i mbuluar, mbulesa nuk do të jetë më me këto beton dhe super beton do të thoja nga markat më të rënda, por do të jetë gjitha një plastike derdhur e marrë në Austri si model, dhe që do të ekzekutohet për herë parë në Kavaj. Përveç kësaj, ne po i kemi thënë futbollit, që me mbylljen e këtij sezoni shpresojmë pa probleme në lidhje me mbijetesën në kategorinë e parë, të na paraqisë një bilanç, sepse nuk duam të akuzojmë asnjëri, secili që qoftë edhe një minutë të kontribuojë në sport, qoftë me vite të tëra, qoftë me trofee, qoftë me kohë të humbur, pa çka se ndryshe nga bashkia, privati e investon nga xhepi i tij dhe bashkia e investon nga xhepi i taksapaguesve, unë mendoj që kjo formë mes lekut shtet, nëse shprehem sakt, dhe lekut të privatit, të gjej një model tjetër ligjor. Jemi pikrisht në këtë hap për reformatimin e një modeli ligjor, i cili do të garantoj rimëkëmbjen dhe quarjen e futbollit kavajës në nivelin e traditave ti më të mira. Thash, ky vit që ne jemi, është për fat viti i 90 vjetorit të krijimit të klubit futbollit Besa, dhe duke qenë se shifra 90 të regon shumë, do të thoja, në raport me edhe me klubet e tjera me emër dhe pioner të futbollit shqiptar, edhe Besa, jo vetëm që është pionere paralel me klubet më të mëdha të Shqipërisë, por Besa mos harrojmë edhe në këtë moment, gjithkusht që na ndjek tani, duke përmendur dy emra, do të më jap të drejtë që me përfaqësues të tillë si Andi Lila, si Sokol Cikalleshi,
emri dhe tradita futbolistike e Kavajës është ridimensionuar në nivele kombëtare, do thoja në mënyrë madhështore. Ka qenë Besa e tillë vazhdimisht në për çdo dekadë, por e tillë mendoj se do të jetë. Unë personalisht angazhohem këtu, jo pse jam në Durrës, po unë kudo që të shkoj në për Shqipëri, unë përfaqësoj një zë original mbështetës me shpirt dhe në mënyrë do thoja 24/24, kur nuk do të më zë gjumi pa realizuar një objektiv, por i do i kërkoj të gjithë dhe kudo ku të jenë, hajde të bashkëpunojmë për të mirën e sportit. Një gjë të pa bërë, ta bëjmë. Një gjë që është bërë diçka mirë, ta bëjmë mirë. Një gjë që është bërë mirë, ta bëjmë shumë mirë. Dhe ky konsensus i bashkëpunimit dhe i harmonizimit të veprimtarisë tonë për bashkët me dashurinë e madhe dhe të vetme, që këtij sporti i japim gjithçka, do të na bëj, do të thoja, këtu në Durrës dhe kudo nëpër Shqipëri, të jemi krenar me ridimensionimin e vlerave të sportit. Nëse e ridimensionojmë të vlerën në nivellet e duhura, e thash më parë, ne, brezat e tjerë, do të na konsiderojnë, si po themi ne për brezin e Lutfiut, që ishte një ambasador në llojin e tij. Kështu, amaneti ynë sportiv del edhe më qartë në pjesën e kuptueshmërisë. Që rinia e sotme, ndryshe nga koha jonë, kur kishte shumë problemet marja me sport, se ishte thënë hapur edhe fukaralliku ai që pengonte, tani alternativat janë pa fund. Dhe mua më vjen keq që në mes kësaj morive të zgjedhjes së alternativave, rinia ende i bën një pyetje vetes. Pse nuk jam angazhuar në këtë apo atë drejtim? Koha nuk pet, do të thoja, për këtë nivel moshe. Duhet punojmë fort. Duhet marri në dorë fatet e një shëndeti të fort për vetveten, sepse duke u forcuar shëndeti i tyre, është forcuar shëndeti i qytetit, është forcuar shëndeti i kombit. Janë mesazhe shumë të vlefshme, thash pak më parë, dhe në kuadrët asaj që thatë pak më parë për projektet tuaja, për sportin Kavajës, e theme bindje se Besës nuk i mungojnë traditat, Kavajës nuk i mungojnë energjitë. Dhe ju uroj sukses në këtë projekt tuaj. Për të mbyllur me dy mesazhe të dy trajnerëve, Rapush Papojt dhe Lutfi Zinos. Do të mbyllim me mesazhin e Lutfi Zinos, por më parë mesazhi i Rapush Papojt për sportistët e rinj që duan të angazhojnë jo vetëm në çiklizëm, por në cilëndo disiplinë sportive. Shkurt. E para që të gjithë njerëzit duhet merren me sport. Sporti është një gjë shumë e mirë dhe shumë, dhe më tënë, ka një shnet shumë të mirë për gjithë poplin, për gjithë njerëzit që mund të bëjnë. Jo vetëm, nuk ka mosh, dhe më tënë, nuk mund të themi që mund tjetë vetëm një i ri mund të bëjnë sport. Të gjithë të merën me sport, të gjithë merën me sport, pavarësisht mosh. Sepse gati gjithë, po të merën me sport janë më të fiqishëm, më fizikë. Edhe ju rojtë gjithë të merën sa më shumë me sport. Dhe do të mbyllim të emision me mesazhin e Lutfi Zinos për të gjithat atë rinj që duan të futen në rrugën e sportit. Edhe unë me kënaqësi do t'ju urosh Rapushit që të vazhdoj traditën e çiklizmit të qytetin e Kavajës. Unë jetoj në Amerikë, unë gjithnjëherë do të jem pranë këtyre dhe do të mundohem me gjithë. Rapushit dhe jo vetëm. Si Rapushit me gjithë tjerë. Patjetër, edhe Rapushit ne ju urojmë suksese. Jam shumë entuziast për Kavajën, janë njerëz dashamirës, njerëz që duan sportin. Pa tjetër, dhe pikërisht me këtë mesazh të Zotit Lutfi Zino dhe mbyllim edhe këtë emision, ka qenë një mbrëmje që ja kemi kushtuar pikërisht karierës dhe emrit të Lutfi Zinos në sportin e çiklizmit. Me mua në studio ishin pikërisht i nderuari Lutfi Zino, i mirënjohuri Fatmir Efica dhe trajneri aktual i çiklizmit Kavajas, Rapush Papoj. Edhe njerë ju falenderoj dhe ishte kënaqësi që ju kisha sonte në këtë studio. Faleminderit, kënaqësia ishte jona. Faleminderit edhe njerë, ju falenderoj dhe ju të nderuar të rishikues që na keni ndjekur, bashkë do të takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë natën e mirë.